Babi, pse s'na ke tregu që janë tu ardhë? Na vetë kemi dashtë me ta bo surprizë. Jo, trego tash, a e maj ka që fjalën që theshe, s'keni me ardhë, s'keni me ardhë, a thash? Pse ve dhe unë nuk shkoj me rahatu, me i kallëzu krejt fije për pe, bacit Ali. E ka ngri kryt ky djalë. Nuk ka kush që e shtin me hek dorë. Me pa qysh jo është u munu me organizu që me mujt as në burg mos me ra, edhe mos mu vrejt kur që që ashtu bo. Luan, që ka të Dikush po na përcjell për afër. Për? O tu na shpionu dikush për neve. Ku pe din ti? A ku pe din Astriti që ti ke shku në Belgjik? O Luan. Po, ba. O Luan bacit. Nga po që po tham, prap ka ardh ai pisi te dera. Po? Po. Mos e qel derën bac, rri i lirë. Tash e kryjum këtë punë. Fol çka do pi Edonit. Unë? Du me që më lanë rahat. Me kry punën tem, s'u më intereson, as du me një për atë. A çka i ke bo Edonit ti që s'po të le rahat? Po që të intereson ti që i kom bo me Edonin? Mua? A ki mledh badema nga zibab në era jo? Qysh po ja bojmë? S'po më intereson këto mendimet e tua që unë nuk jam të dashtë me të nimu, mos me dashtë me të nimu, të kisha lonë qëto dhe kisha ecë në shtëpi e baba. Pra po të më thirë këtë dësër një ahë. Qele be qele. Astrit, e një këtë person. Hej, hej, hej! Babën e dikuj që më ka lënë dikush amanet ti me kërcnua. Me bo mi ndu naj sem lavit tem. Edhe fëmi ka me vra. Ej, kush më ka qu zanin?